Në qarkun Shkodër kemi 31 qytetar mbi 1 shekullor. Kjo u faktua pas verifikimeve të drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore. Drejtoria Violeta Staka thot se ka patur një urdhër nga ana e Institutit Sigurimeve Shoqërore, të cilët kërkonin verifikim të çdo pensionisti mbi 100 vjeç. Nga ky konstatim, 27 të moshuar jetojnë në Shkodër, ndërsa 4 prej tyre në qytete të tjera. Ka një shkresë të Institutit Sigurimi Shoqërore që na udhëzon që të verifikojmë rastet që janë mbi 100 vjeç, pensionistat cilët janë marrin pensionin. Nga verifikimi që u bën sistem rezulton që gjithë ata pensionistë e kanë marrë rregullisht pensionin. Nga ana jonë janë verifikuar pothuaj gjitha rastet dhe nga këto 31 raste janë 27 raste cilat janë verifikuar fizikisht nga ana jonë. Dhe 4 raste janë që jetojnë në qytete të tjera për cilat do niqet procedura në vazhdimsi. Por të gjitha rastet janë dhe pagesa atyre deri në momentet paktën ka qenë korrekte. Në fillim të muajit mars kishte disa ankesa nga ana familjarëve se të afërmit e tyre nuk po merrnin pensionet, por pas verifikimeve të bëra, Staka tha se është tërhequr çdo pensioni tyre. Ky verifikim erdhi pas abuzimeve të shumta të bëra në qytete të ndryshme, ku pavarësisht se pensionistët kishin ndërruar jetë, ata ende nuk ishin regjistruar nga ana familjarëve, ku këto të fundit tërhiqnin pensionin e tyre çdo muaj. Ajo që bie në sy është fakti se Shkodra është ndër qytetet e cila ka numrin më të lartë të mbi 1 shekullorve që ende jetojnë 31 të tjellë.